Erdhën me dy lider në 23 vjetorin e krijimit të forcës së parë opozitare, e cila e frymzuar nga lëvizja studentore solli rrëzimin e komunizmit në vend. I pari hyri Lulzim Basha, prej 22 korrikut udhëheq Partinë Demokratike pas daljes në opozit. Pas ti në sall erdhi Sali Berisha, kryetari historik i demokratve. Në pak minuta të ftuarit, mes të cilve edhe drejtues të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta dhe Petrit Vasili, si dhe kreu i PBDN-s Dule, ndoqën përmes një dokumentari, atë çfarë Partia Demokratike ka bërë në 23 vite, uljet dhe ringritjet e saj, herë në krye të qeverisë e herë në krye të opozitës. Më shumë se asnjëherë tjetër, demokratëve u ka dalë si detyrë historike të ringrihen. Lulzim Basha foli për fillimin e ri, po ku nuk do të kenë vend vetëm të rinjt. Nderimi dhe mirënjohja ime si kryetari i ri i Partisë Demokratike, ju drejtohet të gjithë demokratëve, nga i pari tek i fundit, nga i me tesërën më të vjetër, tek ai apo jo me tesërën më të re të partisë tonë. Nderohen e data që nuk janë më, por emrin e kanë të lidhur me këtë forcë politike. Sot kujtojmë si për herë, me mirënjohje të thellë kujtimin e ndritur të Azem Hajdarit, prisit dhe heroit të lëvizjes studentore, drejtues i lartë politik në Partinë Demokratike nga dita e themelimit saj deri në çastin kur armiqtë e lirisë na e vranë, por nuk na e morën dot nga përjetësia. Kujtojmë Gramoz Pashkon, liberal demokratin par excellence, themeluesin e orëve të para të Partisë Demokratike, formuluesin e bazave të programit ekonomik të kësaj partie. Kujtojmë Pjetër Arbnorin, mandenën e Shqipërisë, simbolin e kurajos dhe urtësisë, drejtues i lartë i Partisë Demokratike për shumë vite. Kujtojmë Sokol Oldashin, nismëtar, drejtues, deputet, qeveritarin dhe opozitarin e spikatur, mikun që na mungon kaq shtrenjtë të gjithëve. Janë ndarë nga jeta, por nuk janë ndarë prej nesh. Na mungojnë fizikisht, por frymarrin mes nesh e na frymzojnë të gjithëve me shembullin e tyre. Na japin kurajo dhe besim për të shkuar përpara. Vendin derit i takon Sali Berishës. Njeriu që e mishron si askush tjetër gjithë të historitë madhe, që nga çasti i parë i themelimit të Partisë Demokratike e deri në ditën e dorëheqjes nga posti kryetarit saj, është padyshim Sali Berisha, lideri i saj historik. Demokracia shqiptare dhe Sali Berisha janë një binom i pakrahasueshëm. Demokratët e çdo gjenerate janë krenar që kanë patur për më shumë se 2 dekadave një lider të këtyre përmasave. Pas tij sfida për Partinë Demokratike është e fortë, ka të bëjë me ringritjen në ribashkimin dhe rikthimin e qeverisje, nisma analizën e humbjes së zgjedhjeve dhe ristrukturimin e kësaj force politike. Dhe vjen mesazhi i fundit që për demokratët duke të jetë më i rëndësishmi. Të shohim të ardhmen, ta arrijmë atë, ta bëjmë të sotme dhe trashëgimi të brezave është mjeshtria jonë si demokrat. Partia Demokratike ka lindur e re dhe do të mbetet e re. Ka lindur europiane dhe do të mbetet europiane. Ka lindur kombëtare dhe do të mbetet kombëtare. Ka lindur popullore dhe do të mbetet popullore. Ka lindur largpamse dhe do të jetë largpamse. Ka lindur e madhe dhe do të bëhet edhe më e madhe. Për Shqiprin, për demokracin, rof Partia Demokratike, Zoti e bekof Shqiprin, gëzuar!